pushtetit, pushtetit, pushtetit. Jo, jo, prit, prit, mos u goti. Pushtetit kirë, që të gjerë, se për ta prishin që ta. Pushtetit për shpije, vin. Ta prishin, lajnë. Laga, ka ven. A ka njerëz a thu? A jo? Ka njerëz, më nëtë me pas të shpija tjera, dinaj. Gjerës. Veç ku njëse laga, ka ven shumë. A për një, gjerës. Kirën alt, kirën alt. Kër, kër, për mi. Okej, okej, s'ko lidhe. Për mi kryj, kër. I qërujnë mës gamë mërë të shpija tjera. Mës fëllë rapit. O, që që? Nëk. E të sotë tjetë e? E të një nëk. Bravo. Njëki, njëki, njëki. Mës të gëtë një shumë, mësë zhënë anë? Që ato ku iki qaj me... Qaj me me... Po, ku shkaja? A, o krej. Njënë është t'jnë altë. Vesh pak se edhe një jo kom nuk, po se di ku u shkoj. Okej, okej, aj, qitë. E finishtë. Njënë altë jo? E kom nuk, e kom nuk. Edhe një tjetë. Që që janë? Shafu. Shumë low është. Edhe unë jam low. Edhe unë e nuk ka një? Bravo, mira, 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 e ka nuk të do. Të mush, po shtu ik me baki. Po të ik i kumit. Smoke, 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 po. Jem të mush. Qej, qej, qej. Po këthej në anë? Pa në gjithi. Ajde, ajde. Mirësht. Zanote. A, ja, ke, kojtë. Odjem, odjem, odjem. O, pështu, mëre, o pon. Po pire, kom shty, pasha një lakë që jem të pështu. Ajde, pështu, më shpejt. Tres muka, i arë që të pali dhe, dhe. Ja, zhu, në shumë. Pëshku unë shta mi finish, vërë, mos na i. E ne ku marë killën. Kjerusi se ka mon, jo? Jo, unë se ka mor. Ne mora, mora. Nice. Rruj për ma spirë, Gjerus shpija tash. Kjerë i kalë të atje? Kjerë i qërë. Po, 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 njerë pinë, që të të tash. Me që rruj për t'i e kemë t'i rruj. Për kuri. Dite, bro, mere që t'bug ishtë? Okej. A mos kishmi livrit në adha paks. Shme mujt me hit tani. Jo, jo, pak, prëvoni një pojnë këta, të merë akirën gërës të birë, mënster, të i rujt qëta për masë, mënster, se majta nuk të vjenë kërkush, mënster, se s'ko shansë më tërë. Po qëtë, po birë, Mikeli i thonë të... Birë, të i rujnë për masë, shpijat ka i një orë të vjë. A, okej, po qa jënë, qa jënë është e majta për mu, ti më thu e majta nuk të vjë. E majta zonës o birë, atën, e majta zonës. Qëtu jënë tre vejta? Ska n'kjera as kur gjo, mujna me marrë frikila. Qa të re, mënster, qa të veç qëri ata të shpijes. Qa me rëpagin, gërës. Qa të kujtë. Headshot, double shot nuk në shumë. E që që në kone shpijes. Jo, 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 se në shpija, merë të vejtë. E po gollë të i përësë. E i masë është në kone, gërës apo, bravo. Po po e ka nuk, e ka nuk. E hefe ta. Po e finish it, qëll. Nice. Mene një bagi, bro. E gërës, edhe në është me këshyrë të rejnin për porte. Në më dërë që sotë. Po, shtikom dhënë tukë, dhe gjo. Në sëllë dhe më konkë në e likatë. Së delë që sotë të rrë. Dhe guri që të luge. E që më si bërë pikë, sa. Okej, që të është në zërë. Hajde, djemë, veç fakë, veç një ajde. Jo, jo, më sajde, më sajde. Veç ta qështë të bagin, bro. Jo, jo, qërë, Iki, iki, të reqë, të reqë. Të reqë që të vjeni tani masanina. E të veni ku me orë. Rruje që të në gjallë tani me gërës, më s'ko njerë. Tu është atë në gjëk. Më të reqë që të një se kanë. Më shpë full energjia dhe njës në që atë të djemë. Të kolët është të njësi. Më së tërë të njësë është pak me vënis. Ose njësë o të të stashtë, në që së të njësë të kërkosh. Kjera me? Ka posht të majta, jënë t'u njësë. Hëtë, hëtë! A më njësë, ku ke veni, ku ke veni? Po, kërë rusë, ju kalësën gjemë. Hajde veç hëtë. Rusë, po njërës, po njërës atë, stërës. Hajde ma shpejt. Të që ke guri, birë, të që ke shtu. Për bolë, të që ke guri. Guri, a më pusht, guri t'u njërës të tërës. Aha, okej. Rujt majtës, rujt majtës, gërës. Që një, po njëri njëri që aty është? O, zë su ndel kapi kjerët. U shtri njëri qëtu. Po është e bagje e posh. Headshot! Oh, hërëpt. Ku është? Iki, iki. Në është pak mashi. Në në ekstrem karoa. Unë në gjost me rezunën, gërës. Double shot. Në ekstrem bire kam bja në fjesit. 3 ati kam shoot. Êshtë e si një rekord. Mas.
Kör det. Vi smakar buggen. Kör ett hjärta i utämnet med påskärdas väsk. Chicken in alltså. Jag miss ju in här. Kör ett hjärta ut skån. Och så gott ni ska göra oss i årsens zon igen. Në djallë pyrë kjo rësë mos po ki njerës. Këtu, të lugën vishë të pere kena. Njoni me zonë, njoni janë nej. Oh, për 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 të për. Sivjëm? Siv, sivjëm, më sëmi. Ma ka ikel me i të mbre, oh, maj. Për qatë për të për të më së gërë. Që ta ka njerë bagin, bje më së ta prishin, kjerës. Unisën do me kërës, dhja jenë dorë të na. Ja të rëndu, se kim shumë paligit. Që një nam djost adhe në rëndu t'jem. Qësaj da? Qëse as gërru si së mundet mi u bo cover. I reforma zonës, qërë zonës. Qërë e këpër, e t'jten gërën t'jten gërën. Qërë e gërët. Aaa, së në gjanë, isha prej në pëllim. Me shku mja mor që atë cejpin e pëmës atë jenë djost, okej. Vishë këshërë. Kam në gërë. Cilin të bërë. Nuk se kjo? Ok, pëm anë gjallë që është. Që është kërë dikur që është, trejshin. Pan dikur. Amon që ujë. Rujë më sta prishin. Bagen. Më sta prishin bagen. Birë, rabet. A që kështë të purëne? Avanceni, avanceni. Gjemë. Qëka e majta? E mojë të majten, të majten. Qëte? Ku është kena stud një? Watch out! Dete për njerë kushta? Jo, jo. Qënë qënë kombi. Qërë kënina të mojtë. Qërë, qërë njëmëna atë bagi apo? Direkt post, mannen, post, kom. Okej, okej, måste jag måste spela. Jag kan mitt så. Det är stående, Kadia. Bein att jag med. Jo. Kadale, ljusunen är inte mer igen. Du gillar något att det ska vara gigares? Jag kan mitt visst då. Han dig. Okej, han är avancerad. Avancerad plom med en kudren, Kate. Avancerad med en kudren, tror jag att post. Men det går, okej. Det kan bli. Tja, det är sådana på vän. Kom långt som low. GG. Jag kan hela pass veta, Jan. Kan jag? Det tar vi. Rus du måste komma ner. Jag kan nå. Jag kommer nå. Måne är smart med push, spej. Lapp, spej. Bra, jag kan nog. Eller nio, när steg av mitt. Okej, så blir det. Skar som på. Jag måste skar. Bro, jag mora killen, bro. Bro, han har nyset. Bro, på, jag mora killen den där. Nok. Bravo, bravo. O finish festival. Ogni ora chi c'è, ogni ora c'è, con sicurezza. Certo, bravo. Una schiera, calma chat chiar, calma schiera. Non posso sonare. Bene. Ok, ok. C'è tu che non mai da potenza. E mai da sonno, sta mai da sonno. Vedi. Asca ya? Chat, io ho scatei qua. Lui è TG bomb, lui è Jonas. Upec. I fundit. Po i fundit ku është? Ka do të kalu me hila. Që t'je pusht jarës, që t'je pusht? Që t'je mos kënë t'je? Qështë shtrimër, poros, oros, ose kave. Shtrimër, që t'a. E kum rok! Mosë lovë në lovë. O birë, mosë këtë. U t'u p'u. Puna i kebë në lisë pas. U t'u p'u p'u. E kum rok. Që t'u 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 Më stek. Rast bir. Problemot. Ushtri japet, ka dorë. Qitur. Çe bash do të smukur. Vetëm sa iki bum. Tu shkoj te qitur. Shkoj japra ju tigërës, afrej tigërës. Afrej tigërës. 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 Gigi. Bravo. Rast bir apo rabet. Po po e shkirin e bagë, valoj si asë. E, amë në bitër në të bagë, dobi. Gigi, ko janë. A o bir, u zëzët i malë. E këna bo brin. E gërdi këna botu. Co? 15 kilo. Qaja?